Përgjatë vitit 2021, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka përdorur metodën e përgjimit për 129 procedime penale. Për to janë interceptuar 1500 subjekte ku përfshien autor të dyshuar dhe persona që kanë pasur djeni për veprat të ndryshme. Nga ana tjetër, kanë qenë 1957 persona në përgjim. Si pas kreu të SPAK, Arben Kraja, kjo form hetimi është dhe rekomandimi BE-s. Veprat e korupcionit kanë qenë ato më të shpeshta që kanë sjell përgjimin. Shoj statistikë janë më shumë pjesën që lidhen me korrupcionin dhe krimet që lidhen me korrupcionin, po kuptohet më nga parametra religjore që parashikon ligji. Por duket se një pjesë e mirë e dosjeve të nxehta nuk kanë përfunduar, ndërsa në përgjim kanë qenë zyrtar të lartë. Në të gjitha nivele, proceset vazhdojnë. Për vitin e shkuar janë regjistruar 411 autorizime të prokurorit për lejim përgjimi dhe 1204 vendime të gjykatës së posaçme të shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar.